Me kritika është përcjell raportimi i Ministrit të Financave Hekuran Murati në Komisionin Parlamentar për Shëndetësi lidhur me strategjin për skemat sociale e pensionale. I pari dikasteri të financave tha se ligji për skemën sociale është drejt finalizimit dhe se së shpejti do të dërgohet në kuvend. Pa tjetër që parasheh, tash nëse duhet të them atë ato specifikat kryesore të ligjit, parasheh heqen e kriterjeve diskriminuese si që kanë qenë pra në kategori, dërim e tani, ose me ligjin ekzistues janë dy kategori, pra njëra kategori është familjet që kanë fëmijë në moshën 5 vjeçare mund të përfitojnë, është si kriter diskriminues. Kurse kriteri tjetër është që nëse nuk e kanë, nëse nuk e plotësojnë kriterin e një fëmije nën moshën 5 vjeçare, atëherë duhet që askush në familjet mos jetë i aftë për punë. Deputet të opozitës i than Muratit se nuk ka pasur trajtim adekuat të skemave pensionale e sociale. A mundet një veteran u QK-s, një pensionist i Trepçës, një paraplegjik, një i Weber, një tetraplegjik, me ushqy familjen e tij me 170 euro. Këtyre kategorive, 170 euro nuk i dalin borna për vete. 3 vite të kësaj qeverisje, ju fare nuk i keni kushtu vëmendje, asë në kuptimin legislativ, asë në kuptimin përmbajtësor, por e keni shëndru një sektor të shpërndarjes se paras publike, një farloj lëmoshe për të gjitha këto kategori edhe të 3 vite më radhë. Thatë që të asjelni programin e keni në pilotime Sipera, po i duke që është vonë mas 30 vërëve në pilotu një program? Punën e ministrit e lavdruan bashkë partia këtë ti. Për kundër asaj që farë u folë këtu sot, ajo që farë përshirë të që kjo qeveria, po konkretisht kjo ministri pikrisht pikë region shumë pa drejtësi që u përmendën këtu, si mosha 5 veçare, si 15 vjetë, kriteret që jonë fut me ligje deri tani. Në mbledhje nuk munguan përplasjet verbale mes pozitës e opozitës. Imigrimi ilegal, ilegal.